Të keni kujdes miq sepse ulçat e stomaut vite më pas mund të shkaktojnë në heshtje sëmundjen e Parkinsonit. Në një ulumtim të publikuar në 5 shtator të 2024-s, në gazetën e gastroenterologjisë dhe hepatologjisë, tregoi se një nga shkaqet e mundshme të Parkinsonit ishte Helicobacter pylori. Është e abismeve sepse ky dëmtim i nzorrëve mund të ndodhë përpara fillimit të simptomës Parkinsonit shumë vite përpara. Stomau ynë ka një shtres të trash për të na mbrojtur nga acidi kloridrik, pra acidi i fuqishëm i stomakut. Në fakt ka tre shtresa të mukusit të tij, dëmtohen gradualisht, kështu që do na sjellin disa probleme. Kur këto rreshtime, pra kur ky lloj mukozash fillojnë dhe dëmtohen, krijohen plag apo ulçerat kur acidi ynë fillon dhe dëmton qelizat tona. Dhe një nga arsyet është Helicobacter pylori. Ne e marim Helicobacter pylori në përmjet shumë formave. Nga njerëz të infektuar, nga pështyme e tyre, nga të vjedhat e tyre, nga jashtëqitje e tyre, dhe shumica prej nesh kanë Helicobacter në sistemin e tyre, ndonse të heshtur. Por si mund të çoj pikërisht ky dëmtimi mukozës të stomaut në një çrregullim progresiv dhe të pashërueshëm të trurit siç është Parkinsoni? Dhe këtu ka filluar të lindet teoria, që është bërë vëzhgim pas vëzhgimi, vit pas viti dhe studim pas studimi, dhe kam parë që simptomat klasike të Parkinsonit, pra ngushtësi e muskujve që ne dim, dridhjet apo shtrëngimi, apo këto dridhjet e duarve, apo element të tjerë, të Parkinsoni varen direkt nga problemi i stomaut. Ka një lidhje të stomaut dhe është një grup i madh neuronesh, pra që janë brenda nervit vagus, i cili lidh trurin ton me zemrën dhe me sistemin ton tretës. Ai ndihmon që truri të kontrollojë edhe tretjen, edhe rajet e zemrës dhe ritmin e frymarrjes dhe dërkon përdetësime në statusin nga zora në tru dhe anasjellta pasi një autostrad. Ky studim pa rreth 9350 persona që u vëzhguan nga dëmtimi mukozës së stomaut, pra i ulçrës nga helikobakterit. Dhe nga të gjithë ta pacientët, ata që zinin Parkinson vite më pas që kishin helikobakteri, ishte 5 fish më e male të ata që zinin Parkinson, ta që kishin këtë bakterë, pra helikobakter pylorin. Pra 5 fish më shumë kishin probabilitet të sëmureshin me Parkinsonin. Dhe ja ku dalim të kjo lloj teorie, që infeksionet bakteriale në mukozën e stomaut apo të zorës, direkt apo indirekt, shkaktojnë dëmtim të nervit vagus. Pra një protein e quajtur alfa-sinuklein, e cila mund të paloset gabimisht, pra në lloj gabimisht, fillon dhe bën dëmtimet e proteinës dhe gradualisht dhe përfundimisht mund shkaktoj dëmtimet në tru dhe mund sjellë sëmundjen e Parkinsonit. Në anë tjetër, kjo na bën që ne të rezultojmë dhe të jemi edhe pak të vetëdijshëm që të bëjmë thirrje vetëson që në fillim fare të trajtojmë me seriozitet problemit e ulçrave dhe të infeksionit të helikobakterit dhe mos krijojmë dëmtimin e nervit vagus, sepse në të ardhmen mundet të shkaktohet dhe duke qenë një proces të fillimit të ngadalë të Parkinsonit vite më pas, mundet na shkaktohet ky Parkinson dhe diagnoza kësaj sëmundje do kujtohemi që mundet këtë ardhë pikërisht nga dëmtimi i mukozës së stomaut nga helikobakteri. Prandaj, kini kujdes helikobakterin dhe ju përshëndes.